kohët e fundit, sepse kemi një numër shumë të madh fëmijësh që po na shfaqin sa veçorica, karakteristika deri diku, ndoshta të padëgjuara më parë apo të çuditshme, ose të paktën jo me këtë frekuencë, me këtë shpeshtësi të cilët i ndeshim ditët e sotme. Hiperleksia, mendoni se janë këto shfaqje? Arsyet janë të ndryshme, janë çrregullime që në përgjithësi nuk dihen shkaqet, nuk kanë një shkak të vetëm, janë në përgjithësi çrregullime multifaktoriale, pra ka një numër shumë të faktorësh që futen në lojë, duke përfshirë mënyrën se si rritemi, ndotësit nga ambienti rrethues, një lloj predispozicioni gjenetik apo një mori faktorësh të tjerë. Për sa i përket pjesës së hiperleksisë, në fakt nuk klasifikohet si një çrregullim vetë, pra nuk është se gjejmë gjëkundin në manualet statistikore apo diagnostike, qoftë ato amerikane apo qoftë këto europiane, por është në fakt një lloj veçorie, po e quajmë apo një lloj çrregullimi i cili po haset gjithnjë më shpesh, pavarësisht se nuk kemi shifra të sakta për sa i përket pjesës së prevalencës. Çfarë do thotë hiperleksi? Hiperleksia vjen nga fjala hiper, që do thotë mbi, pra një aftësi e parakohshme ose mbi aftësi të themi, dhe leksi për të lexuar. Pra, aftësia për të lexuar, hiperleksia është aftësia për të lexuar përpara moshës 5 vjeç. Në fakt pjesa më e madhe e neuropediatrëve, neuropsikiatrëve, individëve, profesionistëve që merren me neurozhvillimin mendojnë dhe nuk rekomandojnë që fëmia është gati apo të jetë gati të mësojë të lexojë përpara moshës 5 vjeç. Një fëmijë me hiperleksi mund të lexojë duke filluar që nga mosha 18 muajsh, 2 vjeç apo 3 vjeç. Pra është një aftësi e para muajsh, po ka dhe fëmijë 18 muajsh që arrin të lexojnë. Unë fakt në praktikën time klinike kam pasur një rast të një fëmije para disa vitesh, i cili më çuditi, erdhi ajo më dhe më tha, ishte në fakt i diagnostikuar me çrregullim të spektrumit të autizmit, po një formë e lehtë, një graviteti të lehtë. Ai arrinte të lexonte në disa gjuhë të huaja, në shqip, në anglisht, domethënë unë ti mund të merrje dhe personalisht bëra një provë, pra mora disa libra në disa gjuhë të huaja dhe ja vura përpara, arrinte të lexonte në mënyrë perfekte në italisht, në anglisht, në frëngjisht dhe në shqip. Problematika në pjesën më të madhe të rasteve është që këta fëmijë arrinte të lexojnë në mënyrë automatike. Pra, në pjesën më të madhe të rasteve nuk arrin të kuptojnë, nuk arrin të perceptojnë, atë nuk arrin të dekodojnë apo të përkthejnë. Pra, është një lloj leximi jo funksional automatik, pra nuk arrin të kuptojnë në pjesën më të madhe të rasteve atë që lexojnë dhe kjo është pak a shumë pjesa problematike. Në fakt, mendohet me shifra që rreth 94% jep një studim i fëmijëve që kanë hiperleksi dhe që kanë këtë lloj veçorie, të kenë, pra të diagnostikohen në një moment të caktuar dhe me çrregullime të spektrumit të autizmit. Prandaj kjo lloj aftësie ka një lidhje dhe kjo lloj aftësie duhet parë me shumë kujdes nga prindrit. Ndërkohë, në vetë grupin e fëmijëve me autizëm, një pjesë e vogël e tyre kanë aftësi, diku te 9 deri në 14% e japin pjesën e prevalencës studimet. Pra të mos dhe lëm dhe ta neglizhojmë të themi që fëmia im lexon dhe të jemi krenar për atë. Kjo është para moshës 5 vjeçare, është jo normale. Kjo është një aftësi që fëmijës në fakt i vjen vetvetiu, i vjen natyrshëm. Këta fëmijë janë fëmijë që nuk kanë vetëm një lloj obsesioni, afiniteti, të themi, apo një lloj aftësie të veçantë dhe një lloj admirimi ndaj i tërhiqen pra, tërheqje ndaj shkronjave, por njëkohësisht janë fëmijë të cilët përveç shkronjave tërhiqen shumë dhe nga numra, nga format gjeometrike, nga reklamat, apo nga targat e makinave, apo nga logot të caktuara. Pra në përgjithësi, janë fëmijë të cilët nga ana kognitive kanë një zhvillim uditiv dhe viziv, pra nga ana auditive, dëgjimore dhe vizuale, janë më të zhvilluar, pra kanë aftësi më të zhvilluara se sa bashkëmoshatarët e tyre, derisa arrin të dekodojnë dhe të lexojnë, pra të përkthejnë simbolet e shkronjave, pra shkronjat e ndryshme në fjalë. Pra është një lloj aftësie që ata e kanë nga ana kognitive mbi moshën e bashkëmoshatarëve të ndryshme.